Mirëmëngjesi pasagjer, ju flet kapiteni. Ju uroj mirëseardhje në Boeing 104.6. Mos harroni, ju jeni pasagjerët normal në një bord anormal. Rregullat, nuk lejohet asgjë përveç se këpucët hiqini me radhë. Gërhitjet të jenë në harmoni. Shkëmbeni të gjithë ushqimet që keni me vete si Yrek, gjallë me fras, djath me erë. Neskafe, vaj plazhi, Letra mi gjofi kemi këtu. udhëtim të mbar. Kalinka Maja Tatarara papa. Përsëritet po e njëjta, Kalinka. Ndryshon teksti. Mirëmëngjes. Sorry. Okej. Nga entuziazmi që sot ishim vetëm unë dhe Ermiela që po e bënim mirëmëngjesi. Ne kemi më të shtruar dhe më të gjatë se ca ty. Okej, unë po rria si buf këtu ndërkohë. Po mirëmëngjes më çopani. Po mirëmëngjes, kapiten. Si u zgjuat, a keni ftohta, s'keni ftohta? Po kemi cik këtu në Rësi se që ka i çik si. A e la dot fytyrën apo ngri ujë direkt nga dalja e asaj. Sa hap çes më E rubinetit a çu bë, çu. Kjo do vetëm në për filma. Këtu po ngrin me lume liqene, jo më rubineti ju. Brenda është ngrohtë. Ashtu? Ama guxove nxorën vetëm gishtin për jashtë të ngrin. Të fto. Mirëmëngjes të gjithë, ju flasim nga kabina e pilotimit të Boeing 104.6 drejt për së drejti nga aeroporti i Radio Travel dhe do të jeni sigurisht me treshen fantastike Ermela, Ina dhe Jonka për t'ju shoqëruar dhe ditën e sotme për t'ju dhënë informacionet e duhura për sa i përket. La Rusia, si thon rusët të Rusisë? Rusia. Rusët vet? Russia. Po pse duhet gjesh gjëra? Russia. Në fakt ishim në Moskë. Jemi në Moskë, kemi zgjuar në Moskë. Kemi ngelur akoma në Moskë sepse kemi edhe 2-3 gjëra të vogla për të vizituar, por pastaj do të ikim në një vend tjetër të bukur. Sigurisht, më të bukur madje. Akoma më të bukur në fakt, sepse vëmendja që është dhënë atij lokacioni. Po pse mos e them? Se varet më pëlqen apo s'më pëlqen mua. Do ikim atje te djepi kulturës. Urdhë. Te Shkodra e Moskë e Rusisë. Po, pikërisht. Tani ma krahasoni çfarë pedonale aty. Cili qyteti i Shqipërisë është ky që do vemi ne i Rusisë? Me ta krahasu? Po, të lutem. Po ta krahasojmë edhe me Korçën, me gjafë fjalë aty. Në konkurim Shkodra, Korça konkurrojnë, nuk e fitoj. Ska asnjë lloj konkurrence aty, më vjen keq. Tani, njerëz të dashur, ju ftojmë të gjithëve që të afroheni drejt aeroportit të Radio Travel për të ngjitur edhe një herë pranë bordin e avionit Boeing 104.6, sepse edhe sot do të kemi një udhëtim dhe gjatë gjithë kohës do t'ju mbajmë sa më rehat, sa më mirë, sa më ngrohtë me informacionet që ju duhen, me batutat që ju duhen, me lajmet, me showbizin. Aty më duhet. Kështu që një udhëtim i këndshëm dhe i shkurtër në fakt ka përqenë sepse nga lokacion në lokacion arrin shumë shpejt. Kështu që un kam përshtypjen se është momenti që të shkojmë tek la muzika. Jej. Të cilën si gjithmonë e servir Kulla. Po me tabaka. E cila shëndet juve ju ande e shikon se të bën. Po pra, ftohti. Nuk kemi mësuar. Kulla e dashur, mirëmëngjes, të lutem, na ndihmo ta nisim mëngjesin ditën sa më bukur. Back in Boeing. Rikthehemi përsëri në Boeing 104.6 sepse është momenti që t'i ftojmë njerëzit në diskutim. Ju bëjmë edhe sot. Do debatoj. Kush ka dëshirë të debatojë, debatojmë. Unë kam dëshirë. Apo jo, si ishte për të. Mund vetë thjesht të kthesh një përgjigje edhe. Jo, Ina, sepse përkthehet në një sherr të vogël. Jo, më jo, s'kem pse zihemi. Jo, do zihemi. Pse të mos zihemi? Gjithë njerëzit zihen. O shqiptar. Urdhro. Ka mundësi të bisedojmë një herë. Jo, se dëgjoj, kam ardhur në Rusi dhe nuk ri do të pasojmë. Të mos zihemi. Pse rusët janë paqësor si popull, pse i mendon kështu, pse i paragjykon? Janë thjesht akullt. Janë një çik të ftohtë, po nuk janë si ne të ngrohur me një çik vodka, kupton? Nuk e kanë si këtej që për vit të ri për shembull e kemi gjithë muajin që jemi kështu. Në çik po tanohesh derdhesh, këta e kanë gjithë vitin, kështu që s'ka ndonjë gjë të keqe këtu. Ishte kjo çik po tanohesh derdhesh. Do të thonë aq plot je sa që hop derdhesh. Tani, tema e diskutimit të ditës së sotme. Vdes për këtë temë. Bukur. Vdes. Ta thuash ti apo ta them? Do ta them vetë. Ta thuash. Do ta them. Jo se po e the do vdesësh pastaj. Sa orë në ditë dhe sa ditë në javë do donit të punonit? Bukur. Ata them unë. 2 sekonda. Ata them unë. Mund të japim një kontekst që është. Po, e drejtë. Ashtu. E qepa. Tani do pyesi bota pasagerët që ka një historik kjo. Urdhë.
Përse këta në mes të këtyre festave të vitit rjut kujtohen sa orë kush ka bënë për punë tani një herë, të gjitha kanë menduar për pushime, për gjelin, për ato perdet, bën ato punë të shtëpisë. Tapetrat më thënë tash. Tani në fakt nisemi nga ndodhit më të fundit. Yes. Dhe po flas pikërisht për një nga ngjarjet, nga kryengjarjet e muajit të dhjetorit, siç është edhe pikërisht për zgjedhja si kryeministre e vendit e Republikës së Finlandës. Sana Marina ka emrin? Zonjusha? Sana Marina ka emrin. Dhe është në fakt 34 vjeçaria, kryeministria më e re në moshë ndonjëherë në historinë e njerëzimit, e cila ka qenë në fakt vjen nga një klasë e ulët e shoqërisë, themi ekonomikisht kjo, sepse vazhdon të jetojë në një apartament me qera bashkë me të ëmën, e cila ka propozuar tashmë dhe fakti që kryeministri nuk e ka propozuar akoma me letra, por që ka thënë publikisht që do ta propozoj faktin se ajo do të donte që qytetarët e Finlandës të punonin 4 ditë në javë. Exactly. Dhe 6 orë në ditë. Kjo dhe sigurisht që pagat nuk do të ndryshojnë, do të jenë në një nivel aty të qëndrueshëm, le të themi, kjo për të bërë të mundur që njeriu të shpenzojë shumë më shumë kohë me familjen. Dhe jo vetëm të merret dhe me aktivitete kulturore, argëtuese, të kujdeset dhe për veten, të marrë kohë edhe me veten, jo vetëm me të tjerët, domethënë. Dhe përfundimisht, pas kësaj deklarate, ajo sapo është bërë kryeministre ime e preferuar e gjitha korave e gjitha vendeve përjetësisht. Jo vetëm ja ka përshtypjen. Po. E hoqi atë tetorarshin, ë? Përveç se hoqi tetorarshin, hoqi edhe 5 ditorshin, 6 ditorshin. Në fakt imagjinoj pak të punoj njeriu nga, domethënë nuk do e vrasim mendjen më që dalim për të bërë parti të premteve. Do dalim tendeve. Pikërisht. Po Qytetën, fillon. Qytetën. Premtë shtunë, diel gjum. Ja ka fituar zemrën, mendoj, jo vetëm popullit të saj, por gjithë botës me këtë deklaratë fantastike. Dhe ja pse i dashur kapiten duhet të sundojmë femrat. E shikon çfarë duhet ta marrim, duhet të bëjmë diçka që ta marrim me qira të këtu sa kohë. Dgjoj, nuk të konvenon, nuk të leverdis ta marrësh me qira atë. Nuk të, siç e kishim. Sepse dikush që është më i gjatë mund ta kullufisi. Kjo ishte pralla për ditën e sotme të mëngjesit. Bukur, por në fakt tash për të hyrë pastaj në detaje dhe se sa realizueshme do ishte kjo për shkak në Republikën tonë, duhet mendimi i ekspertëve të ekonomisë që hyn kësaj pune bëhet është realizueshme. Po, se ne kemi që nuk punojmë. Shqiptarët nuk punojmë rinë gjithë ditën kafe. Ajo është gjë tjetër, ajo është tek individi, po flasim në fakt për shtetin dhe strukturat që krijon. Që tani po aplikohet fakti që si duhet të punojmë. Pastaj besoj që mund të hyjmë në këtë diskutim sa duhet të punojmë. Unë mendoj që na duhen shumë vite që ne të arrijmë të marrim një vendim për të ndryshuar ditët e punës dhe orët e punës. Në Shqipëri po thua. Of course. Dhe nuk në fakt nuk kam faj sepse ka një administrat e cila është gjithkohës jashtë zyrave, çuditërisht dhe janë gjithkohës pushim. Zyra për të cilat, po ti shikosh këto tabelat e shpenzimeve, më shumë shpenzohet për to, për zyra, për mobiljet, sesa për gjëra tjera. Dhe ne kemi parë me këta dy sy. Muhabeti gjatë, për të marrë një vendim sigurisht që na duhet mendimi ekspertëve dhe për menaxhimin e resurseve të një vendi, sepse Finlanda ndoshta në resurse dhe në ekonominë e saj aktualisht mund t'ia mundësoj vetes këtë, por vende të ndryshme kanë nivele të ndryshme ekonomike. Ndërkohë që ne flasim për ëndra. Për shpirtin tuaj, sa kishit punu. Unë jam i bindur që pjesën më e madhe do thon fare, zero, po tashi mendoni çik dhe me logjik gjën, kupton apo? Edhe zero, jo, se të ardhurat të duhen, këtë argëtimin e fundjavës, këtë kulturën e fundjavës, këtë kohën me familjen. Të jap një informacion shtesë për atë që do të jetë hapi tjetër mbas kësaj, të 6 orëshit dhe të 4 ditorit. Vende si Luksemburgu, Amsterdami, përveç se po bëjnë transportin publik falas, të gjithin. Zoti i madh. Ana tjetër, po i mundzojnë njerëzve dhe një pension mujor. Kalifornia dhe vende të tjera ka një numër të caktuar që po e diskutojnë në parlament, një pension mujor punon ta kesh, kupton apo se duhet lekë. Që mos të vjedhësh. Që të mos fillojmë të qajmë me OI këtu, unë duhet ju ftoj edhe një herë që në numrin ton telefonit 069 4103 na dërgoni përgjigjet tuaja, mesazhet tuaja, sa orë në ditë dhe sa ditë në javë do të donit të punonit. Ndërkohë Kulla, ti si vëm këngën më mirë, mos i hym debateve, mos e zgjasim më tepër. Backing Boeing, rikthehemi përsëri nga Maria në atmosferë latine, kthehemi në fakt në atmosferën e Mother Russia. Të flasim me që kemi nisur sot. Për vodkën? Jo, nuk do flasim për vodkën, do flasim më vonë për vodkën. Okej. Do pimë edhe ndonjë vodkë më vonë. Për revolucionin, jo. Jo, më vonë dhe për revolucionin. Vitorin. Po që a mund ta them? Jo, të lutem. Jo, s'do njëri të tre. Të dal, të iki fare. Thueni vet pra. Tani dëgjoni këto. Me që nisëm
dhe çështje ekonomike dhe po bëjmë si ekspert këtu dhe me opinion. Domethënë, nuk ka njerëz këtu që s'ja kanë haberë shifrave. Lekëve jemi ne. Ti para se të flasësh për ekonominë, bëj ato flokët me xhel një herë. Ashtu ose jo, nuk duket mirë fare. E dyta punës prit se ne duhet marrim pozicionin e analistit të Absolutisht, ku i kam syzet? Kam një falë syze imagjinare këtu. Tash ju lutem shumë vajza. Ekonomia e Rusisë është në fakt e përbërë nga disa lloje strukturash. Në fakt një pjesë e ekonomisë është privatizuar dhe disa pjesë strategjike të ekonomisë së vendit janë pronësi të shtetit. Okej. Në fakt mbas viteve 90, siç ndodhi edhe këtu në Shqipëri, një sektore shumë të mëdha të ekonomisë së Rusisë u privatizuan sigurisht, dhe këtu po flasim për agrikulturën kryesisht dhe sektore të tjera. Flasim sigurisht edhe sektorin energjetik. Duhet thënë që në fakt një pjesë shumë e rëndësishme, ajo që determinon që çfarë fjala determinon pra vokabularin tim e kam domethënë. Ajo që përcakton në fakt një pjesë të madhe të ekonomisë së Rusisë është në fakt shtrirja e saj gjeografike ose kjo madhësia gjeografike që në kufirin e saj përfshin Rusia. Dhe këtu po flas në fakt për një 30% të gjithë pasurisë globale, do po flasim në karburant, në gaz natyral dhe në materiale të çmuara, pra kromi, floriri dhe gjitha këto. Do të thënë këta nuk që kanë Shkodra, që kanë Bulqiza, si bie. Janë Shkodër, Bulqiz, Tiranë, Durrës, të gjitha bashkë kanë. Dhe në fakt, po flasim për një total diku tek 75 trilion dollar amerikan, pra total i pasurisë së tyre, siç llogaritet. Dhe nga ana tjetër, dhe një fakt shumë i rëndësishëm për të ditur për Rusinë është që një pjesë shumë e rëndësishme e ekonomisë së Rusisë varet dhe nga prodhimi, dizajnimi, eksportimi dhe nga ana tjetër, sepse eksportin e kanë sigurisht për çdo lloj gjëje tjetër, por dhe eksportimi i armëve. Ka një industri të fuqishme prodhimi armësh. Normale, me atë histori që ka pasur Rusia. Kur e mendon. Dhe në fakt prodhojnë çdo gjë, duke filluar nga avionët deri tek armët balistike, deri tek armët atomike, deri tek sistemet e mbrojtjes e më e të thashme çupa, dhe është në fakt një ekonomi e cila në vitin 2013 u llogarit diku tek 15.7 bilion dollar. Dhe në fakt doli e dyta pas Amerikës vetëm. Po flasim për një super ekonomi botërore, okay? Për një super fuqi botërore. Dhe për ta mbyllur pastaj, për të dhënë pastaj dhe një kontekst se kur thua gjithë ky lek, gjithë kjo ekonomi kaq e madhe. Aty do të jetë pasur, do të jenë të gjithë në parajs, do të jenë, ndërkohë që realiteti nuk është se flet shumë në favor të kësaj, por flet në fakt për një realitet i cili flet për ndarje shumë të mëdha, ndarje të frikshme ekonomike. Dhe po flasim për një vend ku ka pabarazi dhe aq e thellë, aq ekstreme është pabarazia midis të pasurve dhe të varfërve, saqë Rusia është një kategori më vete. Dhe nuk mund ta kategorizosh me shtetet e tjera. Dhe për ta mbyllur, prandaj ekziston Raskolnikovi në letërsi. Po, të jap një shembull që ta kuptosh. Kanë klasë të mesme, po thua. Kanë vetëm ekstremisht të pasur dhe ekstremisht të varfër. Carët dhe Raskolnikov. Duke qenë se Moska është zona e Moskës, jo vetëm qyteti, po zona e Moskës është ajo që kontribon më së shumti nga gjithë zona tjetër e Rusisë në ekonomi, do të thotë që sa më afër Moskës, aq më shumë lek, sa më larg kësaj, aq më pak lek. Dhe për ta mbyllur pastaj, pjesa më madhe e pasunarëve, e njerëzve me lek të Rusisë, po themi, besohet se, sipas studimeve, besohet se sasia e lekëve e vlerës neto që ata kanë në të vërtetë, që e fshehin offshore nëpër llogaritë jashtme, është 3 herë më e madhe se ajo që ata deklarojnë. Ashtu vetingu nuk ka shkuar akoma, besoja. Po do shkoj për atje, po presin këto komisionin e Venecias e këto gjëra të tjera. E morët vesh tani? E mora vesh tash e qepa. Dhe unë këtu e kuptova dhe një herë çfarë kemi mësuar në shkollë, se të gjithë duan të ikin në Moskë aty në për personazhet që edhe i kemi bërë të gjithë në Moskë këtë, sidomos ata që jetojnë në Shën Peterburg. Donin të iknin në Moskë se donin të bënin të pasur. Gjithë që droga probleme. Në gjithë ato gjëra që dëgjuam unë, më mirë është të dëgjojmë në këngë, të mbledhim veten. Dhe të ham një sallatë ruse. Të ham një sallatë ruse. Të mbytemi në patate, le të plas majonezi. Back in Boeing. Rikthehemi në Boeing. Sa që do thë Rik Ndoci. Po më se kështu sikur më erdhi. Rik Ndoci. Sytë tu, njëri kuq, tjetri blu, me gjithë dritat që ka. Na.
Shëmbëllej. Sytë tu, për ikun na flasësh. Jo, Mund të bëjmë pak siglën me që po këndojmë, bëjmë atë miau miau. Marcelo të la apo jo si ishte kjo? Marcelo të la. Këtë do bëjmë siglën, Ja, shikon, bishi të la masja. Make it rain. Vazhdo ti se ta bëjmë kolonën zanore. Tani do flasim pak për kohën. Do flasim a motor si mos flasim ç'është mohabet, po të lutem vazhdo. Dhe sot në mëngjes kur dola nga shtëpia, nga shtëpiza ime. Wow. Sa Një shtëpizë të normale. Se e ka vetë kështu si me tavan druri. Dhe duke tamam shtëpizë. Dhe pash një qell pak të kuq. Si ai rus, domethënë çka ka më shumë. Dhe në një moment mendova mos jemi gjë. Mos ndoshta po perëndon dielli, po perëndon në pikë të mëngjesit. Ermela mblidhu se e bën lëmsh edhe vetëm ta. Lodha mendjen ashtu duke ecur. Dhe thash do bjer bor, me siguri. Më keq akoma. Kjo është bërë dhe meteorolog. Po pse mua më kanë thënë që një sekond. Zodiakolog jo, po astrolog. Astrologa si quhet sot mia profesioni. Meteorologe, diskutuese, diskutonjëse, eksperte e showbizit, e kulinarisë, qendrave tregtare, konsiliator, si bie, është konsiliutare, stilist, nëse. Kur mbarova për aktrim, më thanë që duhet i dish të gjitha profesionet. Absolutisht. Edhe ti mësove të gjitha. Të gjitha. Dhe tani ku ishim? Ishim tek koha jonë e dashur. Ja. Jo sot. Nesër pretendoj që do bishim. Mos ta thuj për sot një herë. Të merrem me sot. Gjithmonë parashikohet sot deri nesër. Tani sot I kemi temperaturat 19 gradë maksimale. Si e thot sikur është 3. 19 gradë. Po kjo 19 gradë është shumë e pabesueshme. Sepse di ishte ftohtë, ishte 19 gradë, po ishte ftohtë, ju nuk ishit ftohtë. Jo, si ishte në ftohtë i madh, nuk ishte në ftohtë. Jo, unë kisha. Kurse minimalja 9 gradë. Unë gjita edhe deri në dajtin e Moskës, normale. Unë gjita deri në dajtin nuk ishte ftohtë. Ç'është kjo? Unë gjita deri te dajti I Moskës. Dhe ke qenë ashtu në inkubator. Dhe kështu pra kështu. Si do kemi sot? Jo, shi nuk ka. Kemi lagështirën që na shoqëron gjithkohë, se cila është 83%. Me që nuk ka shi, vini ato lavatrice, hapni ato rroba, se do kemi shi në ditët në vazhdim. Duhet të ishni në darkë se nesër parashikohet shi. Sepse nesër pastaj do shohim se nesër prap do ta bëjmë këtë muhabet. Me që bësh nesër si do ja bësh ku do I thash rrobat, se është ftohtë, nuk do I lash sot, do I hapësh sot. Po se thanë brenda ditës sot. Po I lave tani deri në darkë janë tharë. Po su thanë bëj një zjarr procesin e shkurtër. Po su thanë bëj një zjarr bubulak edhe tak, e ke parasysh indianët që bënin kështu sinjale me ty, ashtu ja. Ose me mjetet të ditëve të sotme, se është akoma të indianët. Po. Ka dhe tharse. Si e bëri tharse? Tharse rrobash apo flokësh? Flokësh edhe e përdor për rroba. Ecim para, kulla e dashur na shoqëron me një këngë. Back in Boeing. Po bën more kapiten njerëzia këngë me gruan me veten videoklip. Bukur, sepse ishton promo vetes, por dhe bashkëshortes. Sepse ato që do bëjmë follow gruas kalojnë dhe nga ty. Ishin Jonas Brother me Sucker, e cila është një ndër këngët e tyre më të reja dhe siç e pam të gjithë në videoklipin e tyre pas kanë marrë dhe gratë përkatëse. Bashkëshortet përkatëse. Bashkëpunim ekonomik jo të tjetrit. Të vetëm dhe kanë bërë super mirë se I kanë njërin më yll se tjetrën. Tani me që jemi të yjet dhe me që jemi të gratë. Po. Gjejeni se kush do bëhet baba. Alban Skënderaj do bëhet prap. Jo. Ai po. Ai është boj. Ai më marr vesh. Ka të dytin. Castro Zizo. Ai s'ka për të marrë kur. Ai ka dhe ai dy po. Ai ka për të martuar nuk bëhet fjalë. Mos u merr me atë. Ja që ndihmoj, këndon një këngë si Najna specat. I bëjmë me folë me mecat tjetrin. Ai me mjekër. Speci tjetër. Ai me mjekër dhe me lesh që duket sikur ka 3 muaj pa u qeth, pa u kreth, pa u la. Emzi Kresha. Kresha, le plesha. Okej. Tani, siç e dim të gjithë, këto ditë ai ka bërë dasmën me partneren e tij, Erzina Shehu. Bukur. Quhet vajza e cila Pse nuk është martuar me Rozana Radin? Kjo sikur nuk është e famshme. Jo, nuk e çkeni more si përsulemi e tmerrshme. Po. E para nuk është Rozana Radi dhe e dyta jo nuk është e famshme. Rozi bëri dhe investime në balkon, në shtesa, në çuk, kështu që. Ja ku e kemi dhe. Kush është? Asa bukur. Kjo është bashkëshortja. Asa bukur, po. Tani
Kanë dalë lajme sepse siç e dini VIP-at mundojnë gjithmonë që t'i bëjnë dasmat në privatësi dhe të mos ta marrë vesh njëri dhe të fshihen dhe të the dhe të thash. Ja rritën dhe shqiptarët kësaj dite? Po, janë shokët që u bën publike. Dhe pastaj vinë shokët bëjnë foto për Instagram, se normale. Është i thrasë Ermelën. Po do thrasë Ermelën dasëm ti si pret mos hedhi Ermela foton e fustanit. Të pjatës, të ndriçimit të gjithave. Për vesha në fund të fundit. Pikërisht. Pra do foton në Instagram. U mor vesh domethënë u bë dhe dasma publike, morën vesh gjithë bota dhe dolën thashë themet, se ne shqiptarë nuk rrim dot e dini ju. Janë martuar kështu, pse flisin kështu tash, është keq për shqiptarë. Se martuar kështu. Jo, është kështu ajo. Po bota çto të bota çto të bota. Po pse kaq vonë 30 e diçka sa është i biri bota. Po ka jetën e vet, më do e paragjykosh ti pse kaq vonë thot. Jo. Zoti ma. Ajo po thot u martuan shpejt, sa do unë mbra lëmë. Jo, u martuan shpejt, domethënë sa u njoftën. Se s'po dinim gjë, kemi marrë vesh kur. E kam mbajtur në valizhe ai atë. Dhe pretendohej që po prisnin një fëmijë. Do të kemi një spec të vogël, bukur. Është konfirmuar edhe lajmi që është shumë shpejt do të vinë në jetë vajza e MC Kreshës dhe po në fakt është klasike. Jo vetëm që është Tazan, po i pas kam pa dhe po dhe gjinin e ditë sepse është më shumë se 4 muaj dhe kanë marrë vesh që po presin një vajzë dhe ai është në kulmin e lumturisë dhe siç e dini do kemi një spec të vogël, një repere të re mbase dhe do bëhet edhe ajo. Po them unë tani se babain e ka të talentuar. Sot janë ndau domethënë. Aty me Fifin të dyja. Jo, babain e ka të talentuar, po them. Se jo. Ndoshta rria damari. Ai duhet thënë për mendimin tim, Kresha është një ndër reperat më të mirë që kemi, ha. Absolutisht. Gjithë tre bashkë. Po mendova që MC Kresha mund të kishte bërë diçka ndryshe, mund ta kishte bërë dhe dasëm pak më vonë, mbase se është bërë klasike në Shqipëri që po s'ngelesh Tazan nuk martohesh. Dhe ka ca vite që po aplikohet. Por trendi më i ri është ky. Po. Të martohesh pasi ke fëmin. Dhe martohesh mbas 2 vjetësh. Dhe kujtohesh që ke një grua. Jo mëse un po i dile në mbrojtje. Un po i dile në mbrojtje se edhe ky mbas Tazania u martu, se e mori vesh që ishte Tazan tani. Po se çka kujtove ti do ta merrte ai kështu me barkun bosh. Pa investim, pa kapital brenda. E morën vesh. Pas gjë. Po mirë, e pas jetën e gjatë, kur të vi në jetë, kur të vi vajza e vogël. Të pas jetën e gjatë dhe suksese urime në këtë rast. Hajde tani me të dytin. Kresha, me trashëgime vlla dhe ti qofsh që mirë dasëm hajde s'na shu, po i ka kërlloku më bërë dhe një të këndume më diku, jo më një të këndume që asë Robi me i të këndume i përshnet me thy veshin me 2 kongë. Për i loku me suxhuk, nuk e bo vete Robi. Edzim para, shkojmë të këngë radhës. Back in Boeing. Qeshjen të ndezërin të ndë mua mi sjellera. Premise, mendova se e buzqesh gota. Jo, po jemi nga Kosova, jemi të gjurmët dhe era dhe në fakt është versioni i ripunuar që ka sjellë dhe është herë milion ka. MC Kresha ka sjellë në fakt, duke sjellë ju ish shumë atje, që ka sjellë në fakt version kaq të bukur që kur dolin ai rrëmbeu të gjithë zemrat atjera. Pranoni tash. Deri përpara kësaj këngë, ne shifim si reper nga ata të rondët me rima me gjëra. Doli kështu si romantikshë, me ato flokë të pakrefme. Imagjino tani sa romantik do bëhet që me flokë pakrefme me atë pallton e vet si enda cak, edhe na e morë të gjithë zemrën. Po unë them që duhet ta presim akoma dhe më shumë romantizmin dhe butësinë që mbase mund ta përshkroj në këtë kohë, se është bërë dhe burr dhe baba, është dhe vit i ri. Burr, baba, duhet të mendoj për legun tash si cieli bukën në shtëpi, më kupton apo jo. Nuk besoj se ka këto probleme. Çka ekonomi i botës. Dhe me që jemi të ekonomia more, kapiteni dashur. Po, dashur kolege, më thoni. Dëgjoj dashur koleg, unë mendoj të flasim një çik për këtë Moscow International Business Center. Me tonat shqip ç'është kjo? Kjo është nuk di të ta përkthej. Po s'është as rusisht o burrë. Jo, nuk di se ne nuk i di termat ekonomik shqip, domethënë. Po qendra internacionale. Ndërkombëtare, le ta themi shqiptare. Ndërkombëtare e biznesit. Ashtu të Moskës, kurdo. Të Moskës me. Se dëgjoj kemi dhe ne këtu në Tiranë një kështu. Tirana Business Park. Jo, mos e ka një dy lokale të vogla për pi kafe, po. Dëgjoj tani. Po më thuaj. Për çfarë po flasim këtu? Këtu po flasim për një ndërtim që ishte bërë plan të mbaronte që në 2007. Okej. Por u shty afati dhe është mbaruar në 2018. Okej. Si fillim, qeveria donte të ndërtonte 22 grada Celsius si punë këtyre. Urdo ja ku janë me qira fjala? Por nga
kushtet ekonomike nga problemet që dolën rrugës, më the të thash të cilat unë nuk i di konkretisht. Absolutisht, po. U ndërtuan vetëm 15. Programa ja ndërtuar 15 sa për 500. Do të kanë edhe këtu vonesa, nuk është se na ndodhin vetëm neve. Jo, sigurisht. Për shkaqe të ndryshme ajo shtyhet. Përveç Japonisë, gjithkund tjetër ndodhen nga të gjitha. Po. Flasim për një vend me 15 ndërtesa gradacella të llojit. Wow. Të këtij lloji me 20.000 vende parkimi, me 130 restorante dhe bare. Dhe të vizituara në më shumë se 200.000 njerëz brenda një viti. 70% e të cilave është përdorur për qendra biznesi, për zyra. 20% e tyre është e përdorur për rezidenca real estate, pra për pasuritë patundshme, dhe 10% e tyre për qendra komerciale, për biznese të ndryshme. Mund të përmendim këtu që shumë nga bizneset shumë të mëdha botërore kanë zyrat e tyre si Zara, si Japan Tobacco International, si Hyundai, si General Motors, etj. Pra le të themi që është zemra e biznesbërjes së Moskës. Por kur mendon Moskën, po flasim për kryeqendrën e ekonomisë së Rusisë, kështu që le të themi që është zemra e allizhverisjeve që bën Rusia, po themi. Sa kishe pa dëgjuar të fjalën, Allizhverish. Okej. Dhe po flasim për një ndërmarrje gjigante, po flasim për një kryeqendër në fakt të ekonomisë botërore. Për sa i përket arkitekturës, pastaj përveç se sjell është mbreslënse, përveç se njëra prej ndërtesave e cila është e preferuara im është ajo e kthyera, është sikur e ke marrë një ndërtesë dhe e ke kthyer krap e ke bërë kaçurrell. Sikur e ke shtrydhur për t'i nxjerrë ujin, si kromozom, po themi, si kromozom. Tamam si një copëz ADN-je. Okay, si thosh zinxhiri ADN-s? Si një zinxhir, si një hallkë e zinxhirit ADN-s. Që është ai litari ADN-s tonë kështu. Ai është si kaçurrell i rrotulluar, ashtu është edhe kjo ndërtesa që është kulla ime preferuar në të gjithë këtë. Pasi sjell risi goxha interesante në arkitekturë. Sa ndërtesa ishin? 15? 15 ndërtesa. Plani ka qenë për 22, por janë bërë vetëm 15. Se mos ndoshta edhe këta gjapin në gjë. A nuk e di fare ato. Jo, nuk bën se tash gjë. Nuk bën se. Po shifja këtu një gjë që mua më bëri kurioz dhe më pëlqeu në fakt, është kulla më e lartë, gradacella më e lartë. Edhe ty të pëlqeu një gradacella. Është 101 kate. Dhe nuk është vetëm një që kanë 2-3 diçka e tillë, por që më e larta, domethënë nuk e bë kanë dhe këta si dubajezët. Po sigurisht. Po kjo Federation dubajezët e bën si këta kapiten, jo, këta si dubajezët, po si ngatro. Bukur. Federation Tower, që nuk e di konkretisht cila nga ato është. Cila nga këto? Po shpresoj të jetë ajo e preferuara ime. Është më e larta jo vetëm në Rusi, por në gjithë Europën. Yes. Po se kur e mendon. Është 374 metër e gjatë. Kur e mendon Dubai nuk është në Europë, kështu që po. Dhe ka 95 kate. Wow. Fantastike. Bukur, ecim, shkojmë tek kënga e radhës. Dhe në fakt është si gjithmonë kulla jonë e dashur e cila kujdeset kulla jonë që pavarësisht se s'ka aq kate sa këto kullat e këtyre 255 metër është ajo e preferuara ime që po flisnim, ajo zinxhiri ADN-s. Tash dëgjoj. Ka vetëm 53 kate. ADN-ja, se kisha një figurë shumë metaforike, duhet të bëhe qefin çunave të kullës tonë, pavarësisht se kulla jonë nuk ka aq kate sa kullat e Rusisë, i mbush me intelekt çdo njërin prej kateve që ka. Bashkë me Bodrum edhe me Papafingo. Bravo! Kënga radhës, Khaled dhe Selavi në 106.4. Back in Boeing. Selavi dhe me Selavi edhe finlandezët duhet të fillojnë mëngjes për mëngjes të thonë Selavi tani. Me 4 ditë punë, me 6 orë në ditë. Vjen hapi dera. Vjen kryeministria. Shkretët finlandezë. Femër bukuroshe 35 vjeçe, thotë s'ke nevojë të punu kaq shumë. Gjithë ajo yll. Është krashi im i momentit. Për më tepër e rritur nga 2 nëna. Thon? Të vdes. E kupton ti ç'bëhet apo jo? Po prandaj është ashtu. Mami 1, mami 2. Mami 1, mami 2, po ajo që është rritur me mami 1, mami 2, po sundon një ndër shtetet më të fuqishme të gjithë botës. Ekonomikisht më të rehatshme të gjithë botës. Dhe është një ndër ato shtete që unë i marr shembull kështu, janë nga ata njerëzit që vrasin veten nga mirëqenia. Që nuk kanë stres kur të vjen hapi derën dhe prish bravën që mos mbyllet korra.
Ja. Po jo, sa e bravo të duhet të fillojnë të këqijat pasaj. Jo, pse? Mos e mendo kështu. Gjithsesi, kryeministrja e Finlandës, konkretisht sot që po flasim, ka deklaruar që njerëzit e shtetit të saj duhet të punojnë 4 ditë në javë, nga 6 orë në ditë, në mënyrë që të kalojnë më shumë kohë duke u argëtuar, duke pasur aktivitete kulturore, sportive, duke shpenzuar më shumë kohë me familjen, çfarë është më e rëndësishme, sepse ka njerëz që punojnë shumë dhe nuk ju del koha, shpenzojnë kohë as me familjen e tyre. Bukur. Dhe ne kemi pyetur të gjithë pasagjerët tanë, I morët shumë radh me listë me gjëra. sa orë në ditë Punojnë ata. dëshironi të punoni dhe sa ditë në javë dëshironi të punoni. Kapiteni fort. dashur, Po, ti që dashur. punon pothuajse çdo ditë. Po. Sa ditë në javë do doje të punoje dhe sa orë përkatësisht në çdo ditë? Mendoj se në rastin tim, pyetja do duhej më mirë të ishte sa ditë në vit. Do doje të punoje. Sa ditë në 6 vjet do doje ti të punoje? 3 ditë në 6 vjet do doja të 3 ditë punoja në 6 dhe vjet. të bëja mjaftueshëm sa për të mos punuar më gjithë pjesën tjetër. As sa bukur. Ja, se njeriu duhet të lëvizë, duhet të dali, duhet të ka mënyra nga më ndryshme të punës në ditët e sotme. Ka njerëz që punojnë nga shtëpia, ka njerëz që punojnë online, ka njerëz që ndjekin gjën me telefon dhe ndërkohë bën pala atje. Ka njerëz që punojnë 2 herë në vit, në 2 sezone, i fusin nga 2 shfaqe dhe. Bukur edhe mirë pafshim, ka njerëz që punojnë duke matur rrugët, ka nga të gjitha versionet. Unë personalisht besoj se kjo, mes po shoh dhe s'po studioj vërdall, do të ishte nga versionet më të mira. Kjo do ishte idealja, mendoj edhe unë. 6 orë në ditë, 4 ditë në javë. 3 ditë pse jo? 4. Janë mjaftueshëm se i bie, e martë, e mërkur dhe e njëjtë. Po. E kupton që ty edhe e premtja që ti vjen në punë dhe je pa durim se kur do mbaroj puna? Po. Nuk e ke më Po fare. gjithse pa durimin do bësh tendën pastaj. Po bën një fundjavë të plot, bën një fundjavë të plot nëse do të shkosh diku. Pastaj logjike, pastaj njerëzit do fillojnë të kërkojnë të tendën, pushim. Budon, Tani nuk derisa të di, arrijmë ja ta bëjmë një të premten. Do punojnë vetëm të hënën dhe do i kemi 6 ditë pushim pastaj. Do vi dita kur të vi në 3027-ën. Kupton? Në 3027 nuk besoj se do punoj njëri. Ashtu thua? Fare. Bukur. Sepse do kemi shumë pensione gjëra siç ato more. aplikojnë. Ashtu dua të dal. Bukur, që ta përmbledhin dhe një herë ju pyesim sa orë në ditë dhe sa ditë në javë do donit punonit në numrin tonë telefonit 069 4103. Ky është numri i telefonit, ju mund na dërgoni mesazhet tuaja dhe një herë në Boeing 104.6.